mëngjes, mirë mëngjes të gjithëve nga mëngjes në dritare. Shpresoj të jeni mirë, shpresoj që dita juaj të ketë nisur me energji. Unë sot jam veshur me lule për të sjell pak ndoshta të pranverën dhe verën që pak nga pak po na largohet dhe ne nuk duam që të largohet. Gjithsesi, shpresoj që të keni nisur me energji. Sot temperaturat ishin pak të ulta, kështu që për gjithë ju që nuk keni dalë akoma nga shtëpia, unë ju sugjeroj të visheni pak trash sepse ka filluar le të themi ulja e temperaturave dhe duhet kujdesemi për shëndetin, sidomos në këto kohë pandemie. Si që shikoni, unë jam në pjesën e në anën tjetër, sepse kam një të ftuar, por nuk do të zbuloj tani, do të zbuloj pak më vonë. Përsa i përket njërisie që ne kemi në mëngjesin dritare, është rubrika Gatuaj në dritare. Jam shumë entuziaste për këtë rubrikë, jam shumë entuziaste sepse e para unë nuk është që jam ndonjë kuzhiniere shumë e mirë, ose të di shumë të gatuaj, dhe këtu në dritare kemi hapur rubrikën Gatuaj në dritare. Çfarë do të thotë? Kjo rubrikë do të jetë për të mësuar se si të gatuajmë së bashku. Ti ketë guzhinjer të ndryshëm, guzhinjer me experience, guzhinjer nga ato që sapo e kanë filluar. Do jemi me Edlirën, cilën unë e kam shumë gjanë dhe ajo bën gatime shumë të bukura të cilat ju do i ndiqni dhe sot pikërisht do ju prezantojmë këtë rubrikë, do ju lëmë në shoqërinë një nga gatime që ajo ka përgatitur me shumë dashuri për ju. Do jetë një rubrikë e cila do na shoqëroj gjatë gjithë sezonit, do të ketë risi të ndryshme, pra sot do të njiheni dhe me guzhinën tonë, e cila është vërtet shumë e bukur. Unë kur e pash, Humanita kishte shumë dritë, por gjithsesi, edhe ju do ta shikoni vetë, kështu që do të jemi së bashku edhe në gatuajnë e dritare për të mësuar së bashku për të gatuar, për të bërë këto gatimet të mira, të shishme, të cilat nisen deri në mëngjes shpesh herë si procese për t'i konsumuar në drek. Personazhi që do të kemi me mua sot është një personazh shumë interesant. Do flasim për një gjë shumë të bukur, pikërisht për Tirana Gate 2021, i cili është festivali ndërkombëtar letrar. Kam me mua Irena Toçin. Irena, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kënaqësi ta nisim mëngjesin bashkë, mëngjesin e të njëjtës, për të folur pikërisht për festivalin. Unë do bëj vetëm një hyrje të shkurtër për ta prezantuar për shikuesit, pastaj Irena normalisht do zbuloj çdo detaj në lidhje me festivalin. Në data 8 dhe 10 tetor në kryeqytetin tonë u mbajt festivali i veçantë, do thoja unë, festivali ndërkombëtar letrar në mjediset e muzeut kombëtar. Ishin autor të rinj, autor me përvojë dhe panelistë të cilët u bën pjesë e festivalit, duke vendosur kështu Tiranën në qendër të një ngjarje në fakt shumë të rëndësishme të librit evropian. Pikë takimi me lexues, autor, përkthyes, shtëpi botuese dhe kritik letrar. Pra festivali është një projekt i realizuar nga Instituti i Librit dhe i promocionit në kuadër të një projekti rajonal RID. Pra, nuk e di nëse shikuesit tanë kanë pasur mundësinë të vinë të lexojnë, por Irena, çfarë është Tirana Gate, domethënë 2021? Çfarë si u organizua, çfarë kishte? Në fakt, për të realizuar këtë festival, u deshën plot 6 vjet përvojë dhe eksperiencë organizimi i një festivali në kufit kombëtar, në kufit e Shqipërisë, në të cilin ka marrë pjesë me dhjetra të rinj nga e gjithë Shqipëria, të talentuar në fushën e letërsisë dhe të artave pamore. Ky festival, i cili u rit dal nga dal në 6 vjet dhe krijoi përvojën në dur si për stafin e festivalit, ashtu edhe për ne vetë, organizatorët kryesorë të tij, na dha mundësinë që këtë festival këtë vit ta organizonim në përmasa shumë herë më të mëdha, t'i jepnim atij, t'i hapnim kufi dhe ta bënim gati ndërkombëtar. Them gati ndërkombëtar sepse të ftuar në këtë festival këtë herë ishin vetëm shkrimtarë europian që vinin nga Britania e Madhe, Irlanda, nga Austria, nga Greqia, nga Serbia, nga Maqedonia e Veriut, nga Kosova dhe sigurisht që nga Shqipëria, nga Turqia gjithashtu. Është një festival i cili pati këtë vit mbështetjen ky edicion të Networkut RID, që është një network në cilin bën pjesë Instituti i Librit dhe i Promocionit që prej një viti e gjysmë tani më, dhe që mbështet festivalet të kësaj natyre që zhvillohen në rajonin tonë, në Maqedoninë e Veriut, Shqipëri, Kosovë, Serbi dhe Turqi. Dhe kjo ishte një ndihmëse madhe nga pikpamja financiare për të realizuar festivalin, por nga ana tjetër, që të bësh një festival të kësaj natyre, përveç nga pikpamja financiare dhe mbështetjes, si duhet të kesh një drejtor artistik i cili do të ideoj çfarë do të zhvillohet gjatë ditëve të festivalit, cila do të jenë temat që do të trajtohen, cila do të jenë panelet dhe të ftuarit. Dhe në këtë rast unë pata
fatin të punoj me Milena Selimin, e cila është e njohur për gjithë si përkthyese, si autore, si skenariste, si një njeri që i ka dhënë jetë shumë aktiviteteve të tjera të kësaj natyre në Shqipëri. Dhe fal këtij bashkëpunimi efikas, ne të dyja arritëm ta bëjmë këtë festival dhe të tërhiqnim vëmendjen e asaj pjese të intelektualëve shqiptar që kanë lidhje me letërsinë. Që kanë një lidhje të fort me letërsinë. Janë autor, janë përkthyes, janë kritik letrar, janë dashamirës të letërsisë dhe për 3 ditë rresh në Muzeun Historik Kombëtar aty ku dhe u zhvillua ky festival fal mbështetjes Ministrisë Kulturës dhe vetë muzeut. Patëm një lëvizje shumë të madhe njerëzish, të cilët vinin dhe na ndiqnin panelet si në mëngjes edhe mbasdite. Fantastike, në fakt janë evente të cilat secili merr një lloj kënaqësie dhe duke qenë se un po flisam fakt dhe Mirinën pak më përpara dhe po thoshte që të gjithë mund të shkonin, të shikonin, pra hyrja ishte e lirë për ndoshta për të parë nga afër të shkonin. Të shikonin, të dëgjonin sepse vetë autorët përveç diskutimeve të tyre mjaft të rëndësishme, duhet të them këtu se aty u bën dhe u than dhe kanë ngelur të filmuara tani më fjalët e tyre në për panele, ku diskutua për identitetin, ku diskutua për identitetin tonë europian në letërsi, për kufit që i vëm vetes, për kufit real dhe për kufit jo real, ata që ne i vëm vetes, zakonisht midis kulturave të ndryshme, për rëndësin që ka përkthimi për të rritur komunikimin në rajon, për rëndësin që ka krijimi një brezi të ri përkthysish, që do të nëndihmonin kalimin e vlerave letrare nga një vend në tjetrin, dhe do të rrisnin njohjen dhe respektin për kulturën e njëri tjetrit. U fol për qendrat dhe periferit, si ka lëvizur në shekuj rëndësia e disa qendrave që janë njëkohësisht jo thjesht qendrat të mëdha të Europës, po janë njëkohësisht dhe qendra që prodhojnë kulturën, prodhojnë trendin në letërsi, që krijojnë rrymat e ndryshme letrare dhe i japin, si të thuash, ritmin lëvizjeve letrare në Europë. U fol pikrisht për këtë, ç'do të thotë ti je shkrimtari qendrës dhe ç'do të thotë ti je shkrimtari periferisë, sa e madhe dhe e vogël është gjuha jon apo gjuhët e tjera të Ballkanit, sa të përkthyera janë ato në gjuhët botës dhe sa fal përkthyesve i njohin letërsinë shqipe dhe falsaj mentalitetin ton, kulturën ton të jetuarit dhe të menduarit, popujt të tjerë në Europë. Pra, gjithë ky festival, i cili pati edhe një mbështetje tjetër të madhe nga një prej projekteve që financon Bashkimi Evropian që prej vitit 2013 në Shqipëri dhe që është pikërisht Creative Europe. Creative Europe mbështet shkrimtarët e gjithë Europës për të përkthyer në gjuhët e ndërsjella, në gjuhët europiane, për t'i promovuar, si pas mënyrës vetë, jep një çmimi, cili është çmimi i shkrimtarit më të mirë europian të vitit, jepet her pas herë në vëndet të ndryshme të Europës, dhe falë t'i çmimi ka ndalë me 10 shkrimtar europian, mi dystyre edhe 3 shqiptar, që ne iftuam t'ishin pjese panajirit, sigurisht, sepse ky panajir këtë qëllim kishte të promovon të vlerat e shkrimtarve që shkruajnë dhe botojnë në Europë. Pjestar, do me thënë pjesë e këti festivali u bë shkrimtari Enkel Demi, i cili ka marë çmimin europian vitin e kaluar. Dhe pastaj, aty pati shumë leximë, që do të thotë, midis dy paneleve të mëngjesit dhe midis dy paneleve të mbrëmjes, shkrimtarët mund të lexonin pjesë nga letërsia e tyre, nga krijimtaria e tyre. Dhe me këtë rast, të gjithë ata që ndodheshin në sallë mund të dëgjonin në gjuhën origjinale, pra jo thjesht në shqip, po mund të dëgjonin anglisht, mund të dëgjonin turqisht, kanë dëgjuar greqisht, kanë dëgjuar serbisht, të lexohet në sallë dhe në këtë rast ti familiarizohesh me gjuhën e tjetrit dhe e pranon atë. Ndërkohë të gjitha këto materiale ishin të përkthyera në anglisht, patëm një bashkëpunim shumë të mirë me një nga kompanitë më të mëdha që operon në Tiranë për përkthimin dhe që mundsoi pikërisht këtë prodhim, këtë përkthimin live me kompaninë Cosmos.
të cilën e falenderoj, patëm sigurisht bashkëpunëtor shumë të rëndësishëm si Erjon Zaloshnja, që fal të cilit çdo gjë rodhi normalisht në ditët e festivalit, kur edhe këtu e kam fjalën për fonin, e kam fjalën për ledet e mëdha, të cilat përcillnin trailerat që ishim përgatitur për autor të ndryshëm, apo për libra të ndryshëm që i kishim autorët e tyre aty, apo lidhjet Skype me autorët që nuk mundën të vinin për shkak të Covidit, nga Serbia dhe nga Irlanda. Do të thonë, pati një shumësi dhe larmishmëri aktivitetesh brenda ditëve të festivalit. Kishin vetëm tre. E në fakt, nuk e vendoshim që çdo gjë ka shkuar për mrekulli, sepse duket se ju jeni shumë e kënaqur nga gjithë organizimi dhe duket nga mënyra se si flisni, po edhe pjesa tjetër le të themi autorëve të rinj ose edhe atyre më përvojave dhe përkthyesve, si u ndjen ata, cilët ishin le të themi ndjesitë që transmetuan dhe komentet që u morët? Fal këture rjetëve sociale, të cilat ne e kanë bërë jetën pak më të letë në këtë drejtim, për të rritur komunikimin midis nesh sidomos, kam bërë në rej që ata që morën pjesë në festival sigurisht, kanë ngelur shumë të knajur prej mënyrës se si ishte organizuar dhe mënyrës se si atyre u dha mundësia për të thënë ato që kanë për të thënë her pasere në lidhje me zhvillimet letrare dhe jo vetëm. Të them drejtën, si të rinjtë ashtu edhe ata në karrierë, shkrimtarët në karrierë, kanë qenë shumë pozitiv dhe të pakursyer në lëvdatat që na dhan mbasi ul si pari i këtij festivali apo dhe gjatë ditëve të festivalit. Shkëmbimet që patëm e ta ishin të jetë pozitive dhe kjo na bën të jemi entuziast dhe të mendojmë që do të jetë një aktivitet. Dhe sfida jonë, sigurisht, kjo është që këta aktivitet të bëjmë të traditës këtu në Tiranë, dhe të them me këtë rast që shkrimtarët e ftuar nga vëndet të ndryshme të Europës, i mikpriti kryetari bashkisë të Tiranës, zoti Erjon Veliaj, në zyrën e vetë, dhe kjo ishte edhe një moment tjetër shumë i rëndësishëm, sepse shumë e rëndësishme të japë mikpritjen në Tiranë, i zoti shtëpisë. Dhe patëm Bashkinë e Tiranës, një nga mbështetësit tanë të fuqishëm këtë herë në këtë edicion. Unë, në fakt, Irina, isha kurioze në lidhje me autorët e rinj shqiptarë. Ndoshta ju edhe si kritike, edhe si organizatore dhe gjithë këtij festivali. Autorët e rinj shqiptarë, janë ato në rritja, në nivelin e duhur, çfarë shikon që mund të përmirësojnë, apo jeni habitur ndoshta nga talenti ose diçka që ato kanë sjellë të re? Pjesë e këtij festivali, pjesa më e madhe e atyre që morën pjesë në këtë festival janë autorë të rinj, duke përfshirë ata që kanë marrë autorët e huaj të ftuar, që kanë marrë çmimin e europian të letërsisë, që janë të gjithë në moshë të re dhe të rinj edhe në karrierën e tyre. Shumica prej tyre kanë botuar deri tani 2 deri në 4 libra të letërsisë artistike, pra janë në momentin që janë duke u rritur. Ata janë një zbulim për të gjithë në Europë, kudo ku botohen, mendimi tyre, mënyra si shkruajnë, temat që zgjedhin, dhe mënyra se si diskutonin në për panele. Nga ana tjetër, të rinjtë shqiptarë, mund t'ju përmend 3 prej tyre, të paktën 2 që i kanë nxjerrë festivali letrari të rinjve, Alban Tufa dhe Renis Hyka. Alban Tufa është një talent nga ta i cili në festivalin letrar për të rinj që ne kemi organizuar ndër vite, ka konkuruar 3 vjet rresht. Dhe po thuaj se në të 3 vitet është çmuar dhe është vlerësuar nga jurit dhe ka marrë çmim herë të parë, herë të dytë në gjinit ku ka aderuar, ku ka konkuruar, ese poezi tregim. Dhe ka qenë shumë bashkëpunues edhe me grupet e Universitetit të Arteve, kur fjala e bukur shndërohej në një instalacion, apo shndërohej në një pikturë, apo në një fotografi, sepse është shumë e rëndësishme t'i vendosësh grupet krijuese të bashkëpunojnë. Dhe Alban Tufa mbajti peshën në këtë festival të drejtimit të një paneli të rëndësishëm, ku shkrimtarët e tjerë ishin të gjithë shkrimtar karriere, a ishte më i riu, me një libër të botuar dhe një tjetër në redaksi gati për botim. Nga në tjetër, Renis Hyka, student i Universitetit të Arteve në degën e kinematografisë, drejtoj një tjetër panel të rëndësishëm të këti festivali, pjestarët të cilit ishin të gjithë të rinjë përveç
Yllieta Liçkës, që ishte shkrimtar karriere, skenarist karriere dhe i çmuar me çmime të rëndësishme, si ai festivalit Kanës për skenarët që ka shkruar skenarin Parullat. Pra Yllieta Liçka ishte një skenar, në këtë panel një autor i karrierës dhe i vlerësuar. Dy të tjerë, Dritan Prifti dhe regjizori tjetër i ri dhe bashkë me Renisin, ishin të gjithë të rinj. Renisin bajti peshën e menaxhimit të këtij paneli dhe i bëri ata të flasin dhe të thonë mendime shumë të vëra që kanë lidhje gjithmonë me trendin e kohës, me mënyrën se si letërsia shkon te filmi dhe se si filmi pastaj i përgjigjet cilësisë së letërsisë, sa kjo gjë është arritur ndër vite, pra në gjithë eksperiencën njerëzore, sa shumë filmi i ka dhënë letërsisë dhe sa shumë ka marrë prej saj, dhe që atyra si këto u shfaqën filme në ledin që ndodhe gjithë kohës mbas shpinës së tyre, mbas shpinës së panelistëve, u shfaq filmi, një nga filmat e realizuar të njëri prej panelistëve, do me thënë, u bë një ishte shumë interaktiv festivali, midis të rinjve në karrierë dhe atyre në përvojë, marrëdhënia ishte shumë e butë dhe kur them e butë e kam fjalën, nuk kishte kërcitje të natyrës që autorët e karrierës të mbanin një qëndrim prepotent ndaj autorëve të rinj. Përkundrazi, bashkëbisedimi midis tyre ishte si midis të barabartëve. Sigurisht që autorët e rinj të ditëve tona kanë shumë për të bërë për të arritur atje ku e ta kanë synimin, dhe ne prandaj jemi këtu, të më thënë institucionet e kulturës, përfshi këtu Shpit Botuse, apo institucione si Instituti Librit, apo Ministria e Kulturës, apo Qendra Kombëtare Librit, dhe institucionet tjera si këto, janë këtu pikrisht për të mbështetur, sidomos autorët e rinj të cilët përqafojnë rrugën e letërsisë, apo të ndonjë arti tjetër të bukur, dhe të ecim për para. Në fakt, Irina, nuk e dinë se shikuesit tanë e dinë, është edhe CEO e shtëpisë botuese Toena, kështu që të gjithë autorët e rinj ndoshta kanë pasur mundësinë që t'ju prezantojnë dhe të vinë ndoshta edhe direkt tek ju, dhe ka qenë dhe kjo një mundësi shumë e mirë. Si shkojnë punat për sa i përket shtëpisë botuese? Po, Shtëpia Botuese vazhdon, kryen misionin e vetë si Shtëpi Botuese dhe bëhemi gati për të marrë pjesë në panelin e librit të nëntorit, të cilin shpresojmë dhe urojmë që këtë herë të mund të hapë si parin dhe të zhvillohet normalisht si dy vite për parë. Do të ketë një organizim tjetër në panajiri i librit është zhvillohet gjithmonë në nëntor. Ne marrim pjesë në këtë panajir dhe përpiqemi të çojmë në këtë panajir të gjitha vlerat jo thjesht librore, por dhe autor të sjellim në panajir, autor të huaj dhe autor shqiptar të vendosim në fokus dhe të krijojmë dhe aty një klim të tillë bashkëbisedimi me lexuesit e shumtë që vijnë të vizitojnë panajirin e librit të nëntorit. Ky është një nga aktivitetet e rëndësishme që na pret në nëntor, po sigurisht për të shkuar deri atje, ne jemi duke u përgatit të shkojmë në Torino në salonin e librit, shkojmë në Frankfurt në panajirin ndërkombëtar të librit, si Shtëpi Botuese, apo të presim në Shqipëri Giulia Bezën, që është një autore e re italiane me premisa për të ecur përpara, dhe t'i bëjmë asaj promocionin e duhur pranë gjimnazeve të ndryshme shqiptare, gjatë dy ditëve që do të qëndrojnë në Tiranë, në mënyrë që të njihen me letërsinë që shkruhet sot nga të rinjt në Itali. Letërsi që është përkthyer edhe në Shqip nga Toena. Po, unë kur në fakt po dëgjojnë në lidhje me festivalin dhe gjitha organizimet që i kanë bërë gjithë tëftuarit që kanë qenë, më duket shumë e bukur dhe shumë eksperiencë dhe po ndihem keq që ndoshta nuk pata mundësinë që të isha pjesë, por përsa i përket gjithë atyre që erdhën Irena dhe që ishin pjesë e këtij festivali, mendon që mori vëmendjen e duhur, kishte një pjesëmarrje të madhe, ju si e patë? Ky ishte një edicion i parë i këtyre përmasave dhe unë ndjeva këtë gjë që ti nuk arrin dot të kënaqësh të gjithë, sepse te ne sigurisht që ajo skena e festivalit i takoi të ishte e disa prej krijuesve ta në karrierë dhe e shumë të tjerëve që ishin të rinë në karrierë. Po sigurisht që jashtë skenës atij festivali ngelën pa nuk u bën personazhet festivalit edhe shumë të tjerë që do të duhet të ishin. Por sigurisht që këto janë kufizimet e një aktiviteti të tillë. Jo gjithmonë nuk mund të jesh gjithë përfshirës dhe nuk mund të jesh
dhe nuk mund të tëftosh gjithë kënd për të qenë pjesë e skenës, sepse kjo ishte kushtuzuar dhe nga një gjë tjetër, që nuk ka lidhje me vlerat që gjithë se cili ka sjell në letërsi, por me temat që trajtoheshin. Tema që trajtoi unë ju thash, kishte lidhje me identitetin tonë europian, me letërsin që shkruhet dhe botohet në Europë, me kufit që ne i vëmë vetës, kufit e gjuhëve, po dhe kufit real, sa, si është jetosh në periferi dhe si është jetosh në qendër dhe të krijosh në qendër dhe periferi. Dhe këto janë tema që janë trajtuar nga disa shkrimtarë të caktuar dhe jo nga të gjithë. Dhe pjesa më e madhe atyre që bën pjesë e paneleve në veprat e tyre kanë të trajtuara nga këto lloj temash që kanë lidhje me këtë gjë dhe prandaj ose kanë shkelur këto kufit, qoftë mental, qoftë të vërtet, në një lloj mënyre nëpërmjet letërsisë që ata bëjnë, nëpërmjet aktivitetit të tyre letrara apo në ndihmë të letërsisë që bëjnë. Kështu që ishin pjesë e këtyre paneleve duke u menduar dhe duke çëmtuar dhe veprat e tyre. Nëse ky festival bëhet sërish, do të thotë që do të ketë tema të tjera. Patjetër. Kështu që ndoshta autorë që nuk patën mundësi që të ishin për shkak të temave, do jenë të ftuar për në lidhje me temat që ato kanë trajtuar. Kjo është dhe një diversitet. Ky është po, patjetër. Patjetër. Do me thonë edicioni ardhshëm do të ketë një temë tjetër. Temë tjera, okay, kjo është. Dhe do të ketë të tjerë të ftuar në skenën e festivalit. Përse për këtyre festivaleve në Shqipëri, sepse ndërgjegjësimi mendoj që është në rritje dhe mendoj që të rinjtë çdo ditë më shumë kanë dhe interesin për shkuar, për të përkthyer, për të interaktuar me përkthyes dhe shkrimtarë evropian. Sa të nevojshme janë këto festivale që të organizojnë pikërisht në Tiranë ose në Shqipëri? Po fakti që ne morëm guximin ta bëjmë këtë festival në një kohë që nuk është as pak e lehtë për të bërë aktivitete të tilla, kaq të mëdha, impenjative që kërkojnë jo vetëm pjesëmarrje nga vende të ndryshme të Evropës, edhe këtu ishte edhe problemi më i madh për të siguruar ata që do të vinin se nuk do të kishin probleme me Covidin, me dhe kjo është dhe kjo nuk është e lehtë, domethënë për ta thënë që ju nuk do të keni probleme nëse do vini te ne, se ne jemi të vaksinuar, se është gjithmonë frika midis. Pra, kjo pjesa e pandemisë dhe ardhja nga një situatë kaq e vështirë krijoj problemet e veta në organizim. Dhe në qoftë se ne do t'i kushtonim kësaj gjëje më shumë vëmendje nga ç'duhet, do ishim frenuar për të bërë një aktivitet kaq të madh në Tiranë në këtë kohë. Por ja që u bë. Nga ana tjetër, edhe problematikat financiare në mbështetjet të këtyre aktiviteteve nuk janë të vogla. Por me sa duket, Tirana ka nevojë për aktivitete të tilla, ka nevojë për skena të tilla në të cilat diskutohet, vjen mendimi intelektual dhe vjen nga pjesa më e shëndoshë e shoqërisë, ajo e cila reflekton çdo ditë me veten, ulet në tavolinë me lapsin dhe hedh mendimet e veta në një libër. Pra, të gjithë ata që ishin ato skena janë njerëz nga më intelektualët që ky vend ka, janë njerëz të cilët antenat e tyre i kanë gjithmonë të ngritura për të parë dhe për të kuptuar çfarë po ndodh rreth rrotull, për t'i kaluar në një filtr pastaj të ndryshëm nga ne të tjerët, për t'i parë në këndvështrim pak më artistik dhe për t'i sjellë për ne nëpërmjet letërsisë. Ata jo domosdoshmërisht shkruajnë për kohën tonë, mund të shkruajnë për një kohë tjetër, të sjellin histori të vjetra në vëmendjen tonë, por gjithmonë çdo lloj historie që tregohet dhe shkruhet dhe që është eksperiencë e shkruar e fantazuar dhe jo e realitetit të përditshëm ka lidhje me realitetin dhe me zhvillimet bashkohore. Kështu që ata për mua janë gjithmonë të çmuar dhe një skenë e tillë u takon her pas here që të thonë mendimin e tyre hapur dhe jo vetëm të kamufluar pas metaforave që përdorin në letërsi. Në mënyrë absolute. Unë në fakt të kësaj u dëgjoja në lidhje me qendrën dhe me periferinë që po thonit dhe ka pasur shkrimtarë të ndryshëm. Do doja të dija nga ndryshon ose cili ishte ajo vija ndarëse midis autorëve që shkruanin pikërisht për qendrën dhe ato për periferinë. Kishte diçka që i diferenconte këto të dy në lidhje me temën? Këtu për shembull pati ide të ndryshme. Kush ishte qendra dhe kush jo? Për shembull Roberti Hilton vinte nga Britania e Madhe. Është një shkrimtar që ne e kemi botuar, e njohim dhe në Shqip, shkruan romane historik të tipit thriller. Ai ideja e tij ishte shumë e qartë. Dhe po tha dikur në panel ku ishim që dikur Londra nuk ka qenë qendra që është sot. Ka qenë një qendër e zakonshme, në diku në mesjet, po themi, ka qenë një qendër më e vogël dhe qendra, po të themi, e Europës, aty ku ndodhin gjërat mund të ketë qenë Parisi.
në atë kohë. Por gjërat ndryshojnë. Popujt forcohen, historia ecën dhe sot Londra është një qendër që prodhon dhe letërsi dhe ka një panajir shumë të madh dhe një salon libri shumë të rëndësishëm, në të cilin prodhohen edhe trendet e radhës në teknologjinë që ndihmon librin e në gjëra të tjera si këto, në diskutimet që bëhen rreth zhvillimeve bashkore të letërsisë dhe mënyrës si ajo shkon te lexuesi. Pra, qendrat nuk janë gjithmonë njësoj, ndryshojnë. Dikur ka qenë Konstantinopoja, pastaj ka qenë diku më larg në Azi, në largët, qendra në Japoni, në Kin. Tani qendra, domethënë, është shumë relative të thuash kush është qendra dhe kush është periferia. Por, megjithatë, po në të njëjtin panel u pranua që shkrimtarët e gjuhëve të vogla të Ballkanit, siç janë gjuha jonë, që u takon të lexohet probabiliteti për të lexuar një libër në Shqip, në rajonin ton, është diku te 7-8 milion, aq sa jemi në Shqipëri, Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Malë të Zi. Pra, probabiliteti, por se sa i afrohen librit Shqip, pastaj kjo është gjë tjetër. Por jemi një gjuhë periferike, për të shkuar në gjuhën e qendrës, për të shkuar në frëngjisht, për shembull, ku të gjithë botuesit e tjerë në botë i referohen botimeve franceze për të qëmtuar autorët e Ballkanit dhe për t'i përkthyer pastaj në gjuhët e tyre. Kjo është një histori tjetër që ka në mes historinë e përkthyesve të rëndësishëm, atyre që si Yusuf Vrioni i dhanë vlerën e vërtet veprës së Ismail Kadares në gjuhën franceze. Në një kohë historike kur kjo ndodhi. Pra, ekzistenca e këtyre përkthyesve, të cilët nga gjuha shqipe e çojnë letërsinë tonë në një gjuhë të madhe siç është ajo franceze, pastaj i bën këta shkrimtar që të mund të jenë të dukshëm për pjesën tjetër të botës, për bizneset të ngjashme si ai Toenas që vepron në Japoni, apo në Serbi, apo në Greqi, apo në Itali, apo diku tjetër, duke e parë që botohet në Francë, ai autor është shumë e thjeshtë të botohet në gjuhët e tjera të botës. Pra, merret që aty si autor, vlerësohet si një autor i mirë, meqense është botuar në Francë, dhe pastaj duhet gjetur përkthyesit për gjuhët përkatëse edhe për të çuar aty letërsinë. Dhe histori të tilla suksesi ka dhe të tjera. Ismail Kadareja ka qenë dhe është një nga mitet tona në letërsi, por ndërkohë edhe autor të tjerë të rëndësishëm si Recep Qosja, apo Luan Starova, apo Fatos Kongoli, apo Bashkim Shehu, apo Besnik Mustafaj, Diana Çuli, Yljeta Liçka, janë autor të cilët tani më janë botuar edhe në këto vende, edhe në frëngjisht, edhe në anglisht, edhe në gjuhë të tjera të mëdha të botës, në italisht gjithashtu, gjermanisht disa prej këtyre, dhe duke u botuar në këto gjuhë të mëdha, janë shumë herë më të dukshëm për botuesit e tjerë nëpër botë, të cilën bëhen të interesuar për t'i marrë në gjuhët e tyre, siç është spanjishtja, por shumë që është prapë një gjuhë e madhe, dhe në të cilën jo shumë shkrimtarë shqiptarë janë botuar, po të paktën me kënaqësi mund të them që Kadare, Fatos Kongoli, Bashkim Shehu janë të përkthyer tani më dhe ndodhen në atë treg të dëshëruar për shumë të tjerë. Është mrekulli në fakt që dhe në një vend kaq i vogël sa Shqipëria ka talent të mrekullueshëm dhe autor shkrimtar shumë të mirë, pse jo mos e lexon ashtu siç ne në fund të fundit lexojmë qoftë autor francez, qoftë britanik, qoftë pse mos lexojnë edhe shqiptar, sepse çdo kulturë ka efektin e saj. Si për ta mbyllur, unë ajo që doja të thoja është duke qenë se Irina përmendi dhe librin Panajirin, nuk e di nëse do veçojë ndonjë libër i cili është botuar së fundmi në shtëpinë tuaj botuese dhe që mund ta gjejmë tek panajiri i librit. Një gjë që doja të thosha me shumë kënaqësi për panajirin e librit dhe që synoj ta realizoj kur ai të zhvillohet është ardhja në Shqipëri e Nicole Lagioës. Nicole Lagioja është një personalitet tani më në Italinë fqinje, në një kulturë të madhe duhet të thënë të rajonit. Dhe ne sapo e kemi botuar me romanin e tij Egërsia me përkthimin e Erjon Gjatollit. Është një roman i cili ka marrë çmimin Strega para në 2015-ën dhe që do të vi për lexuesin shqiptar nëpërmjet këtij përkthimi. Jemi duke shkuar në Torino për të takuar Nicole Lagioën, që është drejtori artistik i Sallonit të Librit të Torinos. Dhe shpresojmë shumë që ai të pranojë ftesën dhe të vijë në Tiranë në panajirin e librit dhe të jetë një nga shkrimtarët që do vijnë në qendër të vëmendjes gjatë ditëve të këtij panajiri për të prezantuar librin e tij, po jo vetëm, sepse ai nuk vjen thjesht edhe vetëm apo nuk do të vijë thjesht edhe vetëm si një
autor që sjell me vete eksperiencën e mirë të të shkruarit, të të lexuarit, të të qenë në qendër të vëmendjes medias në Itali. Por vjen edhe si një organizator shumë i mirë i eventeve të tilla si panairi i librit të Tiranës apo i gjërave të tilla, i aktiviteteve që zhvillohen në sallonin e librit të Torinos. Gjithë kjo eksperiencë që vjen bashkë me këtë personalitet letërsisë italiane, bashkohore, do të mund të përcillet nëpërmjet medias, nëpërmjet jush, për të gjithë ata që do të jenë të interesuar për të ndjekur zhvillimet e panairit librit që po afron. Absolutisht, me zi presim që të vim, ne si dritare absolutisht që do vim, do vizitojme dhe do blejmë librat të cilët janë risi dhe janë librat të mirë për këthyër dhe që janë vlera absolutisht. Irina, shumë faleminderit, për minutazh nuk, sepse ndoshta kemi akoma shumë për thënë dhe kur flitit për libra, për festivalet, për këto evente kaq të rëndësishme, ndoshta do duaj shumë më shumë kohë. Unë falenderoj shumë që ishe me ne, do jemi, shpresoj që të jemi sërish, ndoshta për të folur për panairin dhe shumë eventet e tjera që ju mund të realizoni. Faleminderit. Faleminderit, shumë faleminderit për këtë dritare të bukur që na hapni për herë në komunikim me gjithë ata që janë ndjekësit tuaj, por që shpresojmë të bëhen dhe tanët nëpërmjet kësaj dritare. Faleminderit. Në mënyrë absolute do ndjekim siglin, ndërkohë që përcjellim Irenën dhe do jemi sërish së bashku. Aktualitet, politik, ekonomi, analiza, java në dritare, nga Lorena Fjolla. Aktualitet, politik, ekonomi, analiza, java në dritare, nga Lorena Fjolla.
Aktualitet. Politik. Ekonomi. Analiza. Java në dritare nga Lorena Fjolla. Aktualitet. Politik. Ekonomi. Analiza. Java në dritare nga Lorena Fjolla. Aktualitet. Politik. Ekonomi. Analiza. Java në dritare nga Lorena Fjolla. Shumë prej jush kanë aplikuar për lotarinë amerikane dhe në fakt për më shumë se një javë janë hapur aplikimet për këtë lotari. Nuk e di se sa ju e ndiqni, nuk e di nëse shikuesit tan janë nga ato persona që aplikojnë çdo vit, nuk kanë aplikuar kur, si vjet do të jetë viti i parë aplikimi. Gjithsesi, për gjithë ju mund të lini dhe komente në Facebook ose në YouTube për të thënë eksperiencën tuaj me lotarinë amerikane, ndoshta ato që kanë qenë fatmirësisht fitues dhe tashmë janë në Amerikë fal lotarisë amerikane. Unë do jem në lidhje Skype në Amerikë me një ekspertin e emigracionit, Lorenz Mansakun, dhe në fakt nuk e di nëse kemi e nea, më ndimo, okej. Okay. Lorenz, mirëmëngjes në fakt, tu të këne, sepse në Amerikë shënon ora 3 e gjysë, mos gaboj dhe faleminderit që jemi ne në këto orare, ka që të pak të hershme, le të themi. Mirëmëngjes dhe kënaqësi të jem në studion tuaj. Faleminderit. Lorenz, si po e thoja në fakt edhe për publikun, lotaria amerikane është diçka që mezi pritet nga shqiptarët, ato janë shumë entuziastë sa herë hapet në tetor, por ndoshta shpesh herë këto shpresa në maj, le të themi, bien duke qenë se është ai mesazhi you have not been selected. Lorenz, kush mund të aplikojë për lotarinë amerikane ose më saktë kush është i përjashtuar nga aplikimi për lotarinë amerikane? Atëherë, çdo kush që ka shkollën e mesme, me kod plot, apo që do të mbaroj atë deri në gusht apo shtator të vitit 2023, apo edhe ata persona që kanë shkollën e mesme me korespondencë, por kanë edhe arsimin e lartë, që e kanë mbaruar ose do të mbarojnë deri në korrik ose gusht 2023, kanë të drejtën që të aplikojnë.
Disa shkollat mesme profesionale, që nuk e kanë atë bazën e gjerë të lëndëve akademike, të ngjashme me ato të gjimnazit, nuk kualifikohen në fakt për lotarin. Pra, këta janë ato personat që ndoshta do thoshim nuk kualifikohen për lotarin. Dhe e mira është që ti lexojnë rregullat përpara se të ngjallen shpresat që janë për zgjedhur dhe ti në një farë mënyrë do çdo njeriu i rriten ato ëndrat që do të ketë një shans për të fituar, por rregullat janë rregulla. Në mënyrë absolute. Rezultatet janë zakonisht në maj, pra aplikimet bëhen në tetor dhe deri kur mund të aplikojmë Lorenz, deri në çfarë date? Deri më datën 9 nëntor, ora 18 në orën lokale të Shqipërisë. Zakonisht mbahen në tetor deri nga fillimi i nëntorit, kjo është periudha, por për këtë vit është deri më 9 nëntor, ora 18 e Shqipërisë. Dhe rekomandimi im është që mos e lini deri në momentet ose deri në javën e fundit. Po, sepse bëhet ngarkohet shumë rrjeti, në fakt un kam qenë nga këto persona që në një vit që kam hedhur lotarinë amerikane, e kam hedhur në mos gaboj ditën para se të mbyllej dhe ishte shumë e vështirë që të aplikoja, por gjithsesi aplikova dhe nuk fitova. Për sa i përket pyetjes më shpesh Lorenz që të bëhet për lotarinë amerikane, cila është ajo? Pyetja më e shpesht është në fakt ja, janë disa, por në lidhje me arsimimin, shpesher njerëzit duan të din cili arsim i kualifikon. Kjo është një nga pyetjet më të shpeshta mbi moshën e tyre, sepse ka persona që duan të din është 18 vjeç, në fakt nuk ka një moshë të caktuar. Por kriter kryesor, siç e përmenda edhe më lart, është arsimi, që të kesh arsimin e mesëm ose ta kesh mbaruar, pra me kohë plot, ose ta mbarosh gjatë vitit kur janë intervistat. Dhe intervistat për programin DV2023, pra këtë program që po aplikojnë tani në tetor, deri në 9 nëntor, intervistat fillojnë nga data 1 tetore 2022-shit deri më 30 shtator 2023. Po, pjesë e intervistave. Në fakt, Lorenz, unë kam dëgjuar dhe eksperiencat të tipit, jam zgjedhur për lotarinë amerikane, kam qenë, do më thënë, kam fituar, por nuk kam mundur as të bëj intervistën e parë dhe rrjedhimisht ato nuk kanë mundur të shkojnë në Amerikë. Çfarë ndodh në këto raste, që ti zgjidhesh, por nuk arrin të shkosh në Amerikë? Në fakt, ke shumë të drejtë dhe që në momentin, që tek njoftimi i parë që ti merë, që je për zgjedhur, që aty thot në fakt që kjo përzgjedhje nuk të garanton që ti do të hysh në Shtetet Bashkuara. Pra, që po ta lexosh me kujdes mesazhin, është shumë e qartë që kjo nuk të garanton ty, sepse çfarë ndodh? Departamenti i Shtetit, Byroja Konsullore përzgjedh më shumë se 55.000 vet. Zakonisht është diku te pothuaj dy fishi tyre, sepse ka plot nga ata të cilët janë përzgjedhur, po themi dhe janë numrat e vegjël. Dhe ka plot nga ta të cilët nuk kualifikohen gjatë rrugës. Atëherë, Departamenti i Shtetit është i detyruar, të paktën si pas ligjit, çfarë i thot Kongresi, që të lëshoj 55.000 numra, viza shtë lotarisë në një vit, në kushte normale, jo pandemie. Kështu që, për të arritur këtë objektiv, atëherë, në qëse një person nuk është i kualifikuar, apo nuk ndërmerë veprimet e duhura për të dërguar dokumentacionin e kërkuar, atëherë personit tjetër në radh i jepet shansi për këtë gjë. Kështu që prandaj edhe mund të ndodhë që ose je përzgjedhur por nuk të erdhi asnjëherë as data intervistës, as në varësi të numrit që ti ke, mund mos të vi data intervistës, ose edhe të mos niset procedura fare. Ndaj është një çik e shikoj që ata të përzgjedhur për lotarinë janë disi në tension, të paktën nga çfarë kanë vënë reun. E në fakt, faleminderit që na shuajti këtë kuriozitet, sepse dikujt mund t'i ketë ndodhur dhe ndoshta s'ka gjetur kurrë një përgjigje sepse i ka ndodhur, ose dikujt mund t'i ndodhi në një moment të dytë. Për gjithë fituesit që janë fatlumë dhe arrinë që gjitha procedurat dhe dokumentacionet i bëjnë në rregull, pra dhe të zhvendosen në Amerikë, si mund ato ta tërheqin familjen e tyre? Pyetje me vend, normalisht ata që janë të martuar në momentin që po aplikojnë, ata gjëja e mirë lotarisë është që ata mund të tërheqin bashortin ose bashorten dhe fëmijët në 21 vjeç në ditën e intervistës, ata mund të tërheqin së bashku me veten e tyre, pra do mund të ikin në të njëjtin moment. Them
deri në 21 vjeç në ditën e intervistës, por nga ana tjetër, një nga gabimet kryesore dhe më lejot që ta theksoj është që nëse ata kanë fëmijë në tani në tetor që po aplikojnë deri në 21 vjeç, fëmijë të pamartuar, ata duhet patjetër që ti regjistrojnë këta fëmijë, sepse është diskualifikimi më i njëshëm nëse ata nuk i përfshijnë. Pavarësisht se ky fëmijë që po themi është pothuajse 21 vjeç tani në tetor, nuk do i ketë shanset që të kualifikohet për lotarin, pra që të marrë vizën, mos përfshirja e këtij fëmije ndikon automatikisht në skualifikimin e asaj dosje të atij prindi. Okej, kështu që duhet keni informacion, sidomos familjarët të cilët kanë familjet e tyre dhe kanë atë dëshirën absolutisht për t'i marrë me vete. Ajo që unë do pyesja Lorenz është në lidhje me ka disa mite, nuk e di që njerëzit flasin sepse ti e di që njerëzit kanë teori të ndryshme dhe do prekja vetëm njërën nga këto në lidhje me përzjedhjen. Shpeshherë thonë që okej, përzjedhja nuk është rastësore, por duhet të ketë disa kritere, qoftë arsimimi, të gjuhës, sepse supozojmë si pas tyre, këto aplikime pra shikohen, pastaj bëhet zgjedhja. Ka ndonjë vërtetësi në gjithë këto, apo janë thjesht fjalë të njerëzve? Në përvojën time shumë vjeçare mund të them që përzgjedhja është krejt rastësore. Ne kemi patur plot persona me 8 vjeçare pa arsimin e nevojshëm, apo edhe persona shumë në moshë, po themi, që sistemi ka përzgjedhur. Dhe ky është një tregues që po të kishte patur një përzgjedhje para prake, pra që të merrte ata persona që kualifikohen, atëherë nuk do të kishin qenë këta persona me shkollën jo të kualifikueshme për lotarinë. Pinë të qetë të gjithë aplikantët në dorën e fatit, sepse praktikisht është diçka që atyre i bie në mënyrë asesore dhe e rëndësishme është që ato të kujdesen për pjesën e kritereve, pra që ti kenë kriteret në rregull. Një pyetje kështu, ndoshta dhe në sens humorit, sepse unë në fakt kam aplikuar disa herë, kam provuar, por gjithmonë asnjëherë nuk kam qenë selected për të ardhur në Amerikë dhe ka ndonjë truk ku duhet të aplikojmë, a duhet vërtet të aplikojmë në kort që të na bie lotaria amerikane? Nuk ka lidhje, mund të aplikonin nga të doni, madje nuk është thjesht Korça, vend qyteti ku bie lotaria, unë të paktën nga statistikat që kanë patur vitet e fundit, rajoni i Fierit, Beratit dhe Lushës në një farë mënyre ka arritur mbi numrat e Korçës, Pogradecit dhe Devollit si rajone. Kështu që ka rënë edhe miti i Korçës në një farë mënyrë. Ok, faleminderit që na sqarove këtë pjesë. Pyetja fundit është në lidhje me aplikantët. Lorenz, a është rritur numri i aplikantëve nga viti në vit? Kanë shqiptarët më shumë dëshirë që të ikin në Amerikë? Në fakt, duam apo s'duam ne, programi lotarisë është shumë i dashur për shqiptarët. Kështu që numri i aplikantëve ka qenë në rritje në një farë mënyrë, por gjithsesi ajo që do thoja unë është që Shqipëria, të paktën për shumë vite e rresht, ka qenë renditur ndër 3 shtetet me numrin më të madh të përzgjedhurve në rajonin e Evropës. Dhe ne vinim zakonisht pas Ukrainës e Turqisë. Por mund të them që nga numri të përzgjedhurve për frymë, Shqipëria zë vendin e parë në rajonin e Evropës. Pra, numrin e të përzgjedhurve për frymë. E kuptoj. Dhe nëse, pyetja fundit, sepse unë në fakt kam shumë kureshtje dhe besoj që gjithë shikuesit tan kanë shumë kureshtje për lotarinë amerikane, pyetja fundit sepse nuk dua t'ju mbaj më shumë duke qenë se edhe orari nuk është shumë i përshtatshëm. Lorenz, nëse unë supozojmë hedh lotarinë tani në tetor, edhe jam fituese në maj. Edhe unë nuk dua të zhvendosem nga Shqipëria mbas një viti, por ndoshta dua të zhvendosem më vonë. Është e detyrueshme që në momentin që unë fitoj lotarinë, të bëj gjitha procedurat dhe të zhvendosem në Amerikë, dhe sa kohë duhet të qëndroj në Amerikë, që të mos më prish punë, le të themi, në lidhje me dokumentacionet dhe letrat? Në fakt është një pyetje interesante që nuk e kanë prekur shumë. Okej. Do të thoja që për të shkuar deri në Amerikë kjo varion nga 1 deri në 2 vite, kjo varet edhe nga numri yt se sa i vogël është dhe se sa shpejt ti ndërmerr hapat përkatës me dorëzimin e formularit të aplikimit, me dorëzimin e dokumenteve të kërkuara dhe të gjitha. Okay. Por po themi që nëse ti aplikon në tetor, tani në tetor, e drejta jote për të filluar intervistën është nga data 1 tetor e vitit tjetër. Okay? Pra kjo është intervista më shpejt, data më shpejt që ti mund marrësh deri në 1 tetor 2022 deri në 30 shtator 2023. Prandaj quhet edhe DV 2023.
Kështu që Kështu, okay, në rregull. Më dëgjon? Po, okay, do të thënë praktikisht edhe periudha e dokumentacioneve zgjat në vetvete derisa personi dosha të mendohet dhe të marrë në vendim nëse don të shkojë në Amerikë ose jo. Lorenz, shumë faleminderit që të kishim. Shpresojmë që nëse do jeni në Shqipëri, të kemi edhe në studio për të bërë një bisedë akoma më gjatë dhe për të shuar le të themi gjitha kuriozitetet që shqiptarët kanë për lotarinë amerikane. Kështu dhe ju urojmë sukses të gjithë shqiptarëve që kanë aplikuar dhe ato që do aplikojnë, siç ju e tha deri në datë 10 nëntor, për që ato të zgjedhur dhe për të përjetuar ëndrrën amerikane. Lorenz, shumë faleminderit. Faleminderit, mersi edhe për mua. E përshëndesim Lorenzin, shpresoj që të kemi shuar disa nga kuriozitetet bazë le të themi për sa i përket lotarisë amerikane, sepse janë pyetjet që secilit nga ne i lindin natyrshëm kur ne marrim një ndoshta një nismë ose një vendim për të shkuar larg Shqipërisë pra në Amerikë. Do jetë ndër një sy shpejt e shpejt aktualitetet, sepse siç u thash ne kemi rubrikën e gatimit që mezi e presim gatuaj në dritare dhe inserti do të jetë në fund, ëmbëlsira për në fund, se në fakt sot edhe Edlira ka përgatitur një ëmbëlsirë, kështu që do ju lë pasaj në shoqërinë e gatimeve. Por përpara, siç ju e dini tashmë, lajmet i gjeni në dritare.net. Dritare.net është portali jon në të cilin ju mund të informoheni, është vetëm një klik larg, të gjitha lajmet në lidhje me aktualitetin, horoskopin, showbizin e të tjerë e të tjerë. Do ju bëjmë dije për disa nga lajmet kryesore që kemi në lidhje me aktualitetin. Si për shembull Yuri Kim, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, praktikisht gjithmonë është optimiste. Unë shpesh herë lexoj lajme të lidhura me ambasadorin, e cila shpreh shumë optimiste për Shqipërinë, ka dëshirën e madhe për të ndihmuar dhe e shikon Shqipërinë si një vend shumë potencial. Ajo është shprehur që praktikisht dhoma amerikane ka tre prioritete, të cilat janë demokracia, mbrojtja dhe biznesi. Të gjithë janë të përqendruar prej kohësh në demokracinë dhe në mbrojtjen. Ajo është shprehur që është shumë e kënaqur që po e udhëheq ambasadën në një shtys për ta ngritur ekonominë në një nivel. Ky projekt në fakt është një shembull tjetër i fortë dhe nëse ka sukses do të jetë projekti më i madh në Shqipëri i bërë nga një kompani amerikane. Mbetet edhe shumë punë për të bërë, ne i bëjmë thirrje qeverisë shqiptare që të jap përparësi klimës së biznesit. Pra është një thirrje nga ambasadorja që shqiptarët le të themi të koncentrohen për sa i përket biznesit. Reforma në drejtësi duhet çuar deri në fund e konkurenca e ndershme duhet të jetë parsore që të gjithë investitorët të luajnë me të njëjtat rregulla të drejta dhe transparenca. Ajo shprehur që jam e kënaqur që kryeministri e ka parë këtë si mundësi për të përmirësuar klimën e biznesit, që gjatë 30 viteve të fundit kemi bërë një rrugë të gjatë, por kur shohim atë që ka ndodhur, them se ardhmja do të jetë më e ndritur. Siç do unë ju thash, ambasadora është gjithmonë optimiste dhe është shumë e bukur kjo gjë, sepse jemi në zhvillim dhe absolutisht duhet të jemi optimist. Përsa i përket në emisionin Shqip, nuk e di sa patët mundësi ta ndiqni, por për të gjithë ju që nuk patët mundësi ta ndiqni, në Dritare TV është edhe linku, në të cilin i ftuar dje në Shqip nga Dritan Hila ishte deputeti i Partisë Demokratike, Arbri Agaliu, dhe i cili u shpreh në lidhje me përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ai u shpreh se ishte një detyrim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas tij nuk ishte dëshirë e Bashës, por nëse do ta bënte në rast në më të mirë nuk do të kishte kur pushtet në Partinë Demokratike dhe në rastin më të keq do të ishte shkatrimi i partisë. Ai foli dhe për gjërat e tjera, intervista ishte shumë interesante, unë ju ftoj të ndiqni Shqipin, e keni në linkun e ditës së djeshme në Dritare TV. Do ju ndajmë informacion në fakt interesant, duke u shputur ndoshta nga aktualiteti të cilit mund t'i hidhni një sy edhe vetë, duke qenë se për çështje kohe sot nuk mund t'ju them edhe lajme të tjera. Një gjë interesante është në lidhje me limonin me krip. Nuk e di sepse secili nga ne ka ato le të themi çajrat e vet ose gjërat që bën në rutinë të përditshme për të mbrojtur ose për të dobësuar ose për të rritur imunitetin. Dhe në këtë rast, një limon me pak krip mund t'ju zgjidh shumë probleme shëndetësore në këtë stin. Zgjodha të lexoj këtë lajm sepse un jam pikërisht nga ato persona që konsumoj çdo ditë limon me krip dhe limoni është fruti im i preferuar dhe Lorena kishte bërë këtë artikullin, isha shumë e lumtur kur e pash. Praktikisht nëse ju keni dhimbje fyti, nëse ju duhet për të rritur imunitetin, për dobësim, për gjëra të ndryshme ju mund të përdorni limon me pak krip. Të gjitha recetat se si përdoret i keni në pikërisht këtë lajm në dritare.net për humbje peshe, për të përzierë, për të
ftohje dhe grip, pra se cila nga këto ka recetat e caktuara se si mund të përdorni limonin me krip në këtë rast për të qenë me imunitetin sa më mirë, sidomos në sinën e vjeshtes ku ne gjithë dihet që mund të prekemi nga virozat. E mbyllim këtu aktualitetin duke u lënë në shoqërinë e gatuajnë dritare. Siç unë e preka edhe në fillim, do e them edhe tani, gatuajnë dritare është rubrika më e re në mëngjes në dritare. Do jemi bashkë për të gatuar gjëra të mira, të shijshme, për të mësuar receta për gjitha ne vajzat e stafit. Në fakt ishte një lajm shumë i mirë që do fillonim këtë rubrikë sepse shumica nga ne janë në moshë relativisht, do thoja të re, poshtë 30-tave dhe nuk jemi aq ambisa të mira ose që dim të gatuajmë aq mirë, dhe kjo është një gjë fantastike se ne do mësojmë të gatuajmë gjërat bukura. Do jemi me kuzhinier të rinj, me kuzhinier të vjetër, me kuzhinier që kanë shumë eksperiencë, do bëjmë gatime të ndryshme, gatime të cilat ju mund t'i konsumoni ndoshta në drekën tuaj, pra mund ta nisni gatimin së bashku me ne sepse gatimet do jenë hap pas hapi. Çdo gjë e mirë sqaruar me kuzhinierët tan. Kësaj herë, siç unë ju thash, Edlira ka përgatitur një ëmbëlsirë për ju, një ëmbëlsirë cilën ne patëm mundësi ta provojmë dhe ju do ta shikoni edhe në insert. Ishte një ëmbëlsirë shumë e mirë, shumë e thjeshtë për të përgatitur dhe unë personalisht mësova të bëj një të paktën nga ana e recetës sepse nuk e kam provuar akoma se si të bëj një ëmbëlsirë. Një të gjë mund ta mësoni edhe ju. Unë do ju lënë në shoqërinë e këtij inserti shumë të bukur të cilët ju ftoj të mos e humbisni. Duke u takuar sërish nesër, nesër është e premte, unë gjithmonë e them java kalon shumë shpejt, ndoshta sepse kur bën që donë, koha kalon shumë shpejt. Shpresoj se të kaloni një tejnë të këndshme. Ju lënë shoqërinë gatuajnë dritare për të ritakuar sërish nesër me mua Pamelën të premte në orën 9 live. Përshëndetje, unë jam Edlira Ruzi dhe si që më keni njohur në Instagram, Riri Ruzi. Para ca kohë gjatë periudhës së pandemisë, fillova të bëja video në shtëpi ndërsa gatuaja, me që e kam pasion. Video të pikasën nga rutina e cila vuri re se ishin parë nga shumë ndjekës dhe më kërkoj që të vi dhe të gatuaj këtu në dritaren e saj, në dritare të vë. Pra si që shihni kemi një kuzhinë më të bukur, apo jo, plot me ajër edhe dritë, dhe me pajisje të cilat na i ka sjell Aza Electronics. Pra di kemi të gjitha kushtet për të gatuar në një mënyrë komode. Kështu si për ta filluar mbar, kam zgjedhur një ëmbëlsirë, të jemi të ëmbël, por ëmbëlsirë edhe me oriz. Të shtohemi, të rritet puna, të jemi të begat. Sot do të bëjmë moll të pjekura, moll në furrë të mbushura me oriz. Atëherë, na duhen 4 moll, ose edhe më shumë, në varësi të sa persona jeni, por le ta nisim me 4 moll. 100 gram gjalp, të cilin do ta shkrim, kemi rrush të thatë, të cilin e kemi futur në ujë, sepse duhet të thithi ujin, të njomet. Na duhet sheqeri, ta afrojmë këtu, dhe është kryesori për mbushjet, për të gjitha mbushjet, orizi. Përveç kësaj, na duhen edhe kanela, e cila shkon shumë me mollët, po thuaj se sa herë përdoren mollët, kemi dhe kanelën, si dhe stika pisha. Është e thjeshtë, më ndiqni. Atëherë, të fillojmë në fillim fare, dhe më thonë, marim orizin dhe e hedhim në tenxhere me ujë. Rreth 100 gram oriz. Këto e vëmë të parin të zjej, pasi do pak ko. Dhe ndërko që oriz i zjen, ne do të pastrojmë mollët. Është e rëndësishme që këtë pjesën sipër të alam, pasi do na duhet për zbukurim si kapak në fund. Do e presim dhe do e lëmë po këtu. Pjesën e brëndshme, do mundoheni ta pastroni mirë. Bëjmë pak vend. Vetëm kujdesuni që të mos dilni deri në fund, mos e çani mollën,
sepse do e mbushim. Do na vlej si... si një tenxhere vogël. Si një enë vogël që do mbushet. Është një mbëlsirë shumë e lehtë, që mund të jetë një mbyllje shumë e bukur, edhe i një darke, nuk është e rëndë. Edhe në darkë mund të hajtë një mbëlsirë e lehtë si kjo me mallë. Okej. Më falni pak për zërin, po është periudhë kështu. Ndryshimi i temperaturave ka bërë që të më hiqë zëri. Nejse, atëre, mallët do pastrohen kështu. Dhe do i vendosim këtu bashkë me kapakun në pritje të orizit që zjen aty. Në varësi të madhësisë të mollëve që keni zgjedhur, se mund të jenë si këto, mund të jenë pak më të mëdha, mund të jenë më të vogla, nuk ka asnjë lloj ndryshimi për recetën. I vetmi ndryshim ose problem i vogël në thonjza, do të ishte që sasia e orizit mund të mos ju mjaftonte. Atëherë çfarë do bëni? Absolutisht asnjë lloj problemi, nuk do zgjeni oriz tjetër. Do të merrni këto pjesën e mollës, të tulit të mollës, të kësaj pjese që unë e kam lënë këtu më njanë, nuk ka asnjë problem, e merrni, e grini dhe bashkë me orizin mbushni mollët, që shtohet sasia. Okej, atëre pasi pastrua mollët, zbrazo, si që shihni këtu, i vëmë edhe kapakët e tyre dhe pastrojmë vendin e punës. Okej, atëre, orizi, duke që është bërë, do e kullojmë dhe në të njëjtën vatër këtu vëmë një tigan ku do të shtojmë gjalpin. Gjalpin a duhet i shkrirë. Tjetër, do të marrim të rrushin e thatë, të cilin e kemi vënë që në fillim, duhet të shtrydhim, më thënë që mos ketë mbetje ujë, përveç asaj çfarë ka thithur vetë rrushi. Tani edhe mund të thotë ndonjëri që është në dietë, sa shumë gjalp, gjalpi duhet i bën të mira gjërat, tash të kripura, dash të ëmblat. Mundoni të hani pak, ama atë një kafshat, ajo do ketë një shije fantastike, me gjalp të e bëjmë. Okej, okay. Unë po shkoj të hedh ujin e orizit të akulloj dhe na duhet vetëm orizi, i zirë, por palëng. Ja edhe orizi. Edhe që ka një aromë të mirë edhe kështu thjesht i zirë. Mua më pëlqen shumë orizi duket. Pra për momentin kemi oriz, rrush të thatë. Tani, këtu kemi oriz, rrush të thatë, shtojmë një lukë të vogël kanel, po kjo gjithmonë mbetet në dëshirat tuaja, sa qefe keni kanelën, kaq. Okej. Okay. Dhe stikat e pishës. Një dorë është mjaftueshëm. Në fund do ua them edhe një herë, për bërësit gramaturat e sakta për të gjithë ata që nuk veprojnë dot kështu pa peshore, edhe me sy siç i bëj unë. Unë i bëj me sy. Megjithëse i kam provuar shumë herë, derisa kam arritur aty. Shtojmë edhe një pjesë të sheqerit. Pjesën tjetër do ja shtojmë tavës në fund fare. A nuk duket pak si kabuni, orizi ëmbël me sheqer, rrush i thatë, kemi stika pishe, kanel, por do mbushin mollët. Nuk është me lëngun e mishit të qafës, si që bëhet zakonisht kabunia për të gjitha ata që e kanë bërë, ose thjesht provuar. Atër në fund, mund ta shtoni edhe më herët, nuk është se ka ndonjë rradhë të caktuar në bashkimin e të gjitha këtyre përbërësve, do hedhim edhe gjalpin e shkrirë të tretur. Nuk ka nevojë ta digjni, mjafton të tretë të jetë i butë. Okej. Okay. Vendosim këtu. Orizi mund të jetë
edhe më i bërste kaq, edhe më pak, gjithsesi do të qëndroj mjaftueshëm në furrë tek mollët. Do të qëndrojmë pra mjaftueshëm në furrë për të përfunduar, për ta përfunduar zjerjen, zbutjen të gjithën. Atëherë i mbushim mollët. Çfarë do ham? Çfarë do hani edhe ju, po ta bëni. Okej. Ja dhe kjo. Ja dhe një moll jeshile. Kemi zgjedhur kështu ngjyra të ndryshme, nuk ndikojnë në rezultatin final, por thjesht edhe për bukuri dhe për syrin. Kur ti vini në tryez, do të duken shumë bukur. Ja. Atëherë, do vëmë në këtë tavën këtu. Pastrova pak vendin këtu. Se dua ta kem të rregullt dhe jemi në momentin final përpara se t'i fusim në furrë, meqenëse duhet kohë të rrinë ca aty të bëhen mirë, duhet që t'i hedhim edhe ujë. Që të mos tahet sepse nuk është se nuk vendosim as vaj, as gjalp, pas një gjë, thjesht mollët e mbushura kështu. Dhe do hedhim dhe një gotë ujë, që i bie gjysma e shishes. Gati. Po thuaj. Atëherë ndërkohë që mollët po piqen në furrë, po ju kujtoj edhe një herë për bërësit. Përbërësit ishin orizi, që është kryesori, mbushësi i mollëve, mollët 6 copë. Jam e sigurt që do doni të hani më shumë se një, kështu që bëni një tavë me 6 mollë. 150 g oriz, 100 g sheqer, 30 deri në 50 gram stika pishe, me këto nuk është se rrezikoni, janë shumë të shishme. Sa të doni mund të hidhni. Kemi rrushin e that dhe përbërësi, më thënë aroma kryesore është kanella. Dhe në fund do shtoni gjatë pjekjes dhe një gotë me ujë tepelena. Ne kemi tepelena. Ja dhe mollët. Në varësi të forcisë të tyre, disa janë hapur, por nuk ka problem, shija është gjithmonë e mirë. Kjo ishte pjata për sot. Ju bëftë mirë.